Feste në nisën sa po mbyllën qendrat e votimeve. Dhe ato në selitë e LDK-s. E broritën për ato që e konsiderojnë se e bëri këtë kthesë historike. Bile edhe e shpallën publikisht fitoren. LDK-ja është parti fituese e këtyre zgjedhjeve. E për fitoren me 24.87% të votave, ky i di edhe fajtoret. Me dje me vojza, burra, jashtëzakonisht mirë në kryet saj ka qenë Vjosa Osmani. Por rezultatet nuk po u dilnin si i kishin bërë hesap. Ka ora 9 së dielës, heshtja ra në LDK. Edhe një konferencë pas 30 minutave asaj kohe u anulua. Shkaku bën rreth 200.000 vota që e bëjnë diferencën mes këtij subjekti e lëvizjes vetëvendosje. Mediet nuk po dilnin jashtë. Gazetarë vendore të rajonit kishin vendosur që orët e fundit të së dielës, kur Kosova votoi në zgjedhjet e parakoshme, të mos jalçojnë derën subjektit të Isa Mustafës, që nuk po shihej askund në parti. Vjosa Osmani, që është kandidata e kësaj partie për postin e kryeministrit, nuk duroi më. Një orë para mesit të natës, mes së dielës së hënës, ajo në krah me gjeneratën e re të LDK-s doli para gazetarëve. Këtu uroj kosovarët për daljen në votime. Dua t'i falenderoj të gjithë qytetarët e Kosovës për pjekurin politike që kanë treguar me sjelljet e tyre demokratike gjatë këti procesi zgjedhor. Fitoren nuk e shpalli e nuk e uroj as kundër kandidatin Albin Kurtin. Në qoftë se fiton, natyrisht që po. Bile nuk pohoj e as mohoj një bashkëpunim të mundshëm me vetëvendosjen. Post lëvizjes në LDK nuk e kanë të qartë me këtë i nisi negociatat për formimin e qeverisë. Vetëm pasi të numrohet edhe vota e fundit, atëherë ne do të mund të flasim për koalicione. Por Vjosa Osmani, një gjë e di sigurt. LDK-ja në asnjë mënyrë nuk pranon të negociojë çfarëdo marrëveshje me PDK-n. Ky që edhe qëndrimi i fundit prej kësaj partie me që prej mëngjesit të sahanës e deri pas ditës sa ekipi i klanit qëndroi në selinë e këtij subjekti politik, askush nuk u deklarua.